Shefi grupit parlamentar i LDK-s Ismet Beqiri ka thënë se më mirë është që vendi të shkojë në zgjedhje të jashtëzakonshme se sa të shkelin ligjet dhe kushtetuta e Kosovës gjatë miratimit të ligjit të buxhetit dhe shitjes së 75% të aksioneve të PTK-s. Nëse shkohet në zgjedhje të jashtëzakonshme, këto zgjedhje i shkaktojnë qeveria dhe partitë e koalicionit. Për ne më mirë është nëse vjen puna të shkohet në zgjedhje të jashtëzakonshme se sa të bëhet shkelje kushtetutës dhe e ligjeve në fuqi. LDK-ja nuk mund të bëhet pjesë e shkeljes së kushtetutës dhe ligjeve në emër të asaj, që mos të rrezikohet vendi që të shkojë në zgjedhje të jashtëzakonshme, ka thënë Beqiri në një intervistë për Epokën e Re.